Dikur në savanën e madhe afrikane, jetonte një luan i mrekullueshëm i quajtur Leo. Leo ishte mbreti i xhunglës, por ai ishte gjithashtu i sjellshëm dhe i kujdesshëm ndaj të gjitha kafshëve që jetonin në mbretërinë e tij. Çdo mëngjes, ai bënte një shëtitje nëpër xhungël, duke përshëndetur të gjitha kafshët dhe duke u siguruar që ato të ishin mirë. Një ditë, ndërsa Leo po ecte nëpër xhungël, dëgjoi një britëm të fortë për ndihmë. Britma vinte nga një majmun i vogël me emrin Max, të cilit i kishte ngecur bishtin në një deg peme. Leo vrapoi më njëherë në shpëtimin e tij dhe me nofullat e tij të forta, ai e çliroi Maxin nga dega. Maxi ishte aq mirënjohës ndaj Leos sa donte të bënte diçka në këmbim për të. Leo buzëqeshi dhe tha, "Nuk ke arsye pse, Max. Unë jam i lumtur që arrita të të ndihmoj në kohë." Por Maxi ishte këmbëngulës dhe e pyeti Leon nëse ai mund t'i mësonte se si të ulërinte si luan. Leo pranoi dhe së shumë shpejt Maxi mësoi si të ulërinte si një luan, megjithse zëri i tij ishte i hollë. Që nga ajo ditë, Max dhe Leo u bën miq të mirë dhe Leo shpesh vizitonte Maxin në shtëpinë e tij në pemë. Një ditë, Leo vuri re se disa nga kafshët në xhungël nuk po shkonin mirë. Zebrat dhe bletët e egra po ziheshin për të njëjtën copë bari dhe majmunët dhe babuinët po grindeshin për të njëjtat pemë banane. Leo e dinte se duhej të bënte diçka për t'i ndihmuar në mënyrë që të gjithë të shkonin mirë. Kështu, ai i bëri një mbledhje me të gjitha kafshëve në xhungël dhe u shpjegoi atyre se ishte më mirë të punonin së bashku sesa të luftonin për burimet natyrore. Ai sugjeroi që ata të kullosin me radhë në bar dhe të ndajnë bananet. Kafshët menduan se kjo ishte një ide e mirë dhe së shpejti filluan të jetojnë në harmoni. Një herë tjetër, Leo vuri re se një nga xhirafat e reja, e quajtur Gigi, po ndiej e lënë jashtë. Ajo ishte shumë e turpshme për t'u bashkuar me lojrat dhe aktivitetet e kafshëve të tjera. Përsëri, Leo doli me një plan. Ai i ftoi të gjitha kafshët në një festë të madhe kërcimi dhe i kërkoi Gigit të ishte e ftuar anëderit. Gigi u emocionua dhe shpejt e gjeti veten duke kërcyer me të gjitha kafshët e tjera. Që nga ajo ditë, ajo nuk ishte më e turpshme dhe filloi t'i bashkoi gjithë argëtimit në xhungël. Në përmjet këtyre aventurave, Leo mësoi kafshëve në xhungël rëndësinë e mirësisë, ndihmën e njëri tjetrit, punën së bashku dhe duke përfshirë të gjithë. Leo nuk ishte vetëm mbreti i xhunglës, por edhe mbretësi i miqve të tij të kafshëve, dhe të gjithë e donin dhe e respektonin. Dhe kështu, aventurat e Leos, mbretit të xhunglës dhe miqve të tij të kafshëve vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, duke frymëzuar fëmijët e të gjitha moshave që të jenë të sjellshëm, të kujdesshëm dhe përfshirës ndaj të tjerëve.